njerëzit tjerë dhe të hangër. Vërë me hangër ata, ka hangër vetë. Ti po mendon që tu i përkra grupin të cilin... Normal. Publiku mundet me pasinat. Se u kumë fillim i fort, kumë thonë ty, fillim është i fort, po është ka me dalë. Edhe që e kumë po në dje... Po si ki pa nominim ti ki thonë që mundet me dalë kërë i kërë i sigurët? Ven, i pari, kërë ka me dalë, kumë thonë. Dash i di, kërë dardi më dakë, më falë dash. Dardi i di, gogja, qëtë një analizat i banë. Parashe. Shumë, se... jo nuk i parashe, po shumë shum e kapë shka me mënë publiku. Por në masë e kum najt me publik e dish qa bon publik e. Qysh jenë publiku e mirë masi ki najt me ta të folja ju bon? Po mërej, o valoj e valen për ta të rri, me ton të rri. Zdo njëri si të vogë, si të mi, si të maj me krejt të rri edhe e di me krejt. Bravo. Kusho i mirë, kusho i keq. Kusho i mirë? Jam i keq, nashtë atë da jam i mirë, të da jam i keq. A shite lopen? Po. Veç e... Ja, trem bika i kam. Trem bika, edhe. Sa të vinë në mi qenë që gëtë shtëve. Po i shtuë, në shdo i mi qenë po i shtuë. Preset. Da është ta një pyrë të valë për e dinë. Një kom pos. Kërëhin, fillim e ka pos lopën bërë, se atë i pjellë vichë e shdo javë. A është të vërtet që... A më kjo alo se ka shi? A është të vërtet që e një hi ju tre prej mranë, prej ashtit, mranë as si grupë? A kanë? Urna? Ti? Adhurimi, as edhe Exoni. Jeni me marveshe. As pak, unë as që më kanë dhjeni. Ti, Adhurimi, Exoni, bashk me Albiosin, jo. Që sësh këtu, keni najtë shumë rjetës sociale, ju i nikon, ju i një artë të ty. Unë, jo, gabim, a di pse e ti gabim? Mosë më thuj mu se unë e ti edhe ti kisë lu me rjetët sociali edhe me mu, kur jem konën me Albiosin, ta shë pëdoj me përmen në rapet po him rjetët sociali, kisë gjujtë kundra, jem kisë bo sane screenshot e sane. Unë e di se ti, Adhurimi, Exoni, Albiosi, gjithmonë jeni konë bashkë. Ja, unë, kur se më kanë unë, sepse nuk kam ujtë me ndodhë kjo, se unë Exon Gjaravina blok edhe unë më ka dhe i kam ose dhe kur. Se? Që ashtu sepse me një fjallë, fillim jam kap me një fjallë, kur ka dalë greki, atër që zdi që ka ndodhë, ju kumë gjujtë, kjo është të vërtetë, ju kumë gjujtë, Exoni të une, për atë fjallë tani Exoni mund ka bloku, edhe në tana rjetë e sociali unë jam me Exoni blokum. Me Adhurimin, jam shok, kumi, ama kur unë nuk kumi bashk me ta, kur asë një video, asë kërkun së mshemu, unë me Albiosin to veq e veq, a me Adhurimin kur s'kum bo live. Kur, unë Adhurimin të parë nere kum pa kur ka arë këtu, edhe bile jam që ditë kur e kum pa që është Adhurimi, se unë tu e ditë për shemëll, tu e ditë unë Adhurimi për shemëll që nuk ka me hinë, se s'ma ka marrë me nga që hinë Adhurimi këtu. Se kom ditë që për shemëll Adhurimi këtu që ka folë për para dësën e unës më takon ato mi folë, okay, që ka folë keqë për produksionet dhe ato i ka sëqaruaj. Unë e kom ditë që nuk ka mu ka në Adhurimi, unë kërë kom pa jam për fasu vetë kërë kom pa Adhurimi. Po nga lindë përkraje, bravo, po nga lindë gjithë kjo përkraje që ju kishtë. I vetë mi ka qenë kur jam kanë, në momentet e mija depresive, kur kam qenë keq për qikën të erë, ka qenë Adhurimi mbrapa. Prej natës por. Mbrapa, normal, Adhurimi më ka arë gjatë mbrapa. Natën e parë, sokon